Edhe pse tashmë kemi hyrë në sezonin turistik, bregdeti i Durrësit vijon që të jetë me mbeturina. Në nisje të vijës bregdetare të plazhit të madh të Durrësit, pranë stacionit e Uta, ajo që vije të re janë pa pastërti të shumta të hedhura pa kriter, si dhe shumë pak hapësira për plazhe publike. Vit për viti që hajtë se do zgjidhim si vjetë do zgjidhim, këtu s'ka plazh publik nuk, ka vetëm privat. Po deshe, pagues deshe, shkon në shtëpi, si puna ime. Për gjithë që është plazhi, unë mendoj që duhet pastrohet më shpejt, sepse ne nuk mund të larmi këto. Është edhe deti nga brenda është mallut, është i pisët. Këtu ana s'ka këto, nuk kemi asërë ku të luajmë. Plazhi është i papastër, nuk pastrohet, edhe ambienti është i zonë, si që shifni këtu mbrapa ku rrizit tim, që do të zëj privati. Shumë keq. Nuk kemi si flasmi, ja duket vetë. Ske që themi, duket vetë gjitha. Si është dhe në krasim e vite tjerë situata? Më kesh, kjo këto është më kesh. Mm-hmm. Më kesh, shumë më kesh. Nuk ka probleme nga gjitha anët. Për shembull? Nga gjitha anët. Njerë banja s'ka fare. Mm-hmm. Ja, të shia fëmija kërkon dalë, vetë këtë dalë më ditë. Mm-hmm. Ska s'ka në fare. Si vjetë është shumë keq. Mm-hmm. Shumë keq. Në që parë drejtimi? Në masa bashkia, mm-hmm. boj pastrim, edhe urdo plerat që i hullin midis aty tajit privat, tashit private edhe këtu ku lami në poplit. Bregdeti është i zënë me shazlone, edhe kjo pak pjesë që kam betur edhe këtu nuk vinë të pastrojnë, të shpizuen pak të këtë vënd që është këtu. S'kan ku të shkojnë populli. Donë se u folë për ngritjen e një task force për monitorimin nga shteti dhe pushteti vendor të pikave turistike, realiteti tregon një pamje krejt tjetër.